Kuvendi me 102 vota për dhas një kundër dhe të përmbajtur miratoi propozimin e këshillit të prokurorve për shkarkimin e Katice Enevës nga funksioni prokurore speciale publike. Më herët të gjatë seancës, deputeti VMRO-s opozitari Ilija Dimovski, si kryetari Komisionit për zgjedhje dhe emrime në prezantimin arsyetimit për kërkesën e shkarkimit të prokurore speciale Katice Eneva, ka akuzuar pushtetin se me këtë prokurori ka kërcënuar deputet të VMRO-s për mbështetur politikat e qeverisë dhe ka mbajtur në kontroll BD-in. Në PSP, kryeministri përmendej si shefi, ju punsuat atje antar të komiteteve partijake nga qytetet të ndryshme, të cilët së jetojmë në për qytetet më të vogla që i njohim. Për mes tyre, ju dëshironi të kontroloni rreth 10 deputet të VMRO DPMN-s me kërcnime, me dosje që u ambanit në sirtar të PSP-s. Po kërcnonit dhe BD-in me lëndet e hapura që u aruanit në për sirtar, vetëm që të heshtin dhe të dëgjojnë, por do t'ju vi koha edhe atyre, edhe BD-is. Tha Dimovski. Ndërsa koordinatori i grupit parlamentar të LSDM-s Jovan Mitrevski, ta se LSDM-ja do të voton për shkarkimin e prokurore speciale Katice Eneva, a i akuzoi se VMRO DPMN-ja dhe kryetari i saj Christian Mickolski janë ende duke punuar në bazë të ullëzimeve të Nikola Gruevskit dhe se po punojnë për shpëtimin e personave të akuzuar në këtë parti. Tani është e qartë pse negociatat me Zaevit dhe Mickovskit dështuan. Mickovski po bën çmos për të shkatëruar lëndët e PSP-s. Lojrat politike dhe manipulimet me publikun që përpiqet të bëjë VMRO-ja nuk kalojnë. Qytetarët e dinë kush mbron krimin. Mickovski dëshiron amnisti ndaj ish-zyrtarëve të akuzuar, tha Mitrevski. Deputeti Fadil Zendeli nga Lëvizja Besa tha se Prokuroria Speciale Publike ka pasur qasje selektive në drejtësi dhe se në sistemin gjyqësor në vend duhet të inkorporohen ekspertë të huaj. Shkarkimi i prokurore speciale nënkupton shuarjen e prokurorisë speciale. Ne e dim se me këtë do të largohen edhe të punësuarit në PSP. A ka ndryshuar diçka me sistemin e drejtësisë tek ne? Jo, s'ka ndryshuar asgjë. Ne kemi ende probleme me sistemin e drejtësisë. PSP ka pasur qasje selektive ndaj pushtetit dhe opozitës. Duhet të inkorporohen ekspertë të huaj në prokurori dhe gjyqësor në vend, tha Fadil Zendeli. Propozimi për shkarkimin e Enevës tani kthehet në institucionin AM, respektivisht në Këshillin e Prokurorëve, ku edhe do të merret vendimi përfundimtar. Procedura për shkarkimin e Enevës kishte filluar për shkak të paraburgimit të saj si e dyshuar në rastin Reket.